Bravo, bravo, i po skanerin ti njoh, bravo. Unë skaner njerëz? Unë s'kam po skaner për vete. Zotni, si kalove? Qyqë. Që e kimë? Me Donald Trumpin e pyetje Trumpi kur të vinë në Shqipëri thotë se kena hall. Ndjek në rrjetet sociale, Ah, më ndjek. Faleminderit, faleminderit. Zotëria jo më duket. Po. Jo, jo, për Ti çfarë? jo? Unë jam major. Je, çe je major? Major, major, major. Major për major. E ke kam tu. Jo, jo, aty ma e ti. Zotni, si kalove? Si je? Kush do arrestohet i pari? Rama, Trumpi apo Oh. Do bishi, ha? Sot jo jerë, po nesër, që s'do ki. A, i kemi kështu apo? jo? Po, kështu e kemi. Kështu e kemi. Si ke qenë? Me Ka shnet? një diçka, e kam thënë edhe herë. Kanë disa ves. E, pra, po, Kanë disa ves. po, më po. He, kanë disa. A, kanë edhe ca një. E, kam siklet. Ma Jo, bë jo. ves. Pa, prandaj pra, hop, Ç'kemi në gjë? mu zgju, mu zgju direkt, mirë, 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 ja, fresklik. Si vin... Nuk e besoj që të përgjigjesh. Pse? Po jo, bëj pyetje thjeshtë unë. Jo. Tani ko, si mentalitet domethënë, do robi si e kthen pllakën herë pas here, a do ta kthej robi pllakën si Po, pas si pas variant, si pas Duhet me situatës. kthy, ë, si mas- Po, patjetër. Se, Edhe ne sepse brezi i ri, themi, ashtu duhet rritemi do ta kthejmë pllakën Po, tash- si mas interesit domethënë. Ka ardhur koha që nga frynera ta kthesh gunën. Mirë, normalisht tani robi ka një dinjitet, ka një Po ka bindje, ka ka po, një ka arritur bie që atje ne- ku nuk po i besojmë dot askush. Po duhet me jetu kështu thoni ju për shembull. Po ashtu është e Si rast mira jo. Darsulës, deri dje e kishim si opozitar më të flakt, sot op u bë kryeinspektor, domethënë krat Ramës doli tha që 56 vjeç burr. Po të shesh puna ku të shkoj. Po mirë kur e bën ai, do ta bëjmë edhe ne të tjerët. domethënë. Po e mirë nuk është. Nuk është mirë, bra. Mirë po, Është e, mirë, jo, është mirë. jo, e mirë nuk Nuk është. ta gjykojmë, por si Po, fenomen, po, po, nuk jo, është mirë. e mirë nuk është. Duhet të marrë një drejtim. Po ne Mirë, po, një, të sh- vetëm një i kishim, vetëm atë Darsulën kishim. E, po Po të tani shi- si do e bëjmë tani? Do vinë të Si do tjerë, bëjmë halli jonë një tani? bie 100 ngrihen. Do keti 100 tjerë tani si Darsulën, domethënë, që do shkojmë prapë nga krahu atij tjetër, ë? Dy tema kam unë. Por do në kohën tuaj kur keni qenë moshën tonë. Po. A e kthehet e robi si mas erës apo Do si do tjetër robi, a ka i Një bindje të vetëm Një gjë, pyll pa derra, ka thënë populli, nuk ka. Po, ka pas edhe nga ata sa dush. Por si tashi, jo. Si ka mundësi do? Ky rast i Darsulës, do e kishim si kryeopozitar më që mbështeteshim gjithë, po sikur fliste atë se çka kishim ne, çka na dhinte në shpirt në zemër, ne hop e thoshte ai. Një gjë, Në kohë që hop këta, sot këta janë politikan pa parime. Këta janë politikan xhepi. Ku ti leverdis atje shkon. Është si puna e qenit, ku ta ushqesh, atje shkon e bën gam gam. A gëna vja. Pranaj, kështu është edhe Si të edhe po, për ne sula. tani si kishim Për vetëm ne atë, ne vetëm atë, ne s'kemi tjetër, për vetëm brezin tuaj, për brezin tuaj e më vonë gjithë një keq e më keq ashtu bë. A do ta marrim ne si shembull rastin e këtij si model, domethënë që ta kthejmë siç e kthejmë. Po sa është vetëm ky marrë? Jo, po janë shumë Po prapa. sa parlamentar në këto vite kanë kalu nga i krah nga tjetër. E lim. Me qaftyrët ai ka marrë votat e demokratëve, edhe pa pyet popullin fare, a kupton apo jo? Kalon në krahun Flisin tjetër. Emër të popullit, Po, thoshte, edhe edhe ka- ka vënë në gojë këtyre do po ja kam vënë këto. Kalon në krahun tjetër. A kupton këta janë pa fytyrë, më, këta janë pa fytyrë. Po e lëm pjesën Komplet, gjithë kjo kast Gjithë kast, politike. bravo, e, Edhe kuptu edhe kështu do kjo të jetë populli. kast politike e ka degeneru këtë shtet. A kupton apo jo këtë Edhe organizëm mentalitetin e shteti njerëzve, edhe të deri në qelis që i thonë, janë degeneru komplet. Është komplet tash kjo kast politike që i ka hyp që në 90-ën e knena, e ka Na ka hyp, degeneru. e ka hyp, na ka hyp. Na ka hyp, e Po, ka hyp po. popullit. Po mirë ja bën popullit. Mirë e bën populli. Bile ka Po pak. pse e bën mirë? më? Po sepse aty në shkon e voton. E voton. Vehen rresht e shkon e jep votën. Këtë dyja, këtë treja. A, po, e pikërisht pra. E ajde po zgjedh thot keqen më të vogël. Po pse më do zgjedh keqen më të vogël? As njënën as tjetrën, e keqja është e keqe, e vogël e madhe është e keqe. E keqe. Këtë na vja. Prandaj kështu shkon kjo punë. A do ta marrim një Tash shembull tepër? pse e, Si model, do e Po, lemi mi anë politikën, do ky është- nga ana njerëzore. kë do, në gjë modele ke pas sa dush thash në këto vite, po ky është stër modeli. Stër model. Stër modeli. Ekselenti, e. Po i ekselente keqes, fjall. i të keqes. Po, po. Edhe një sharlatan me nerë po të po e tham hapur fare, më falni se jam edhe moshë kështu, po ta bythën me këtë popull. Edhe i lumt. Hajt miru po. Po këtë i lumt, pse? Se hajde se po ta E don, po, e don. E do ky popull, po unë se du për vete, nuk e di, ka edhe plot tjerë që se duan si puna ime.